Deri kur do të shkojmë me këtë debatë dhe përçamje? Çdo gjë mund ta kuptojmë apo mund t'i japim diagnozë nëse e kuptojmë paraprakisht rëndësinë, peshën e një çështje të caktuar në funksion të unitetit. Le ta marrim një shembull, pejgamberi alayhis salam aq shumë I ka kushtuar rëndësi unitetit saqë thot men atakum liufarriqa jama'atakum faqtuluhu ka'inan man kana. Kush ju vjen juve edhe me ato diskutimet, me ato elementet dukurit që I promovon dhe me to mundohet t'ua përçaj xhamatin e juaj, unitetin e juaj, ka thënë faqtuluhu, mbyteni. Kush është mbytne. Tash këta nuk duhet ta absolutizojmë, edhe të themi se për një moment dikush që vjen na jemi në unitet edhe mundohet me na përçaj ta mbytni. Po ideja është shmangne, izolone, mos e lëni me ju kaplu e keqja ati, se pastaj një keqje që fillon si shkëndi mund të merr për masat pa parashikueshme. Ose në Kur'an I kemi do momente, për shembull kur Allahu wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allahu për shembull kur thot keni kujdes, tutnu nga një fitne që përhapet mesin e juaj, shfaqet në ambientin ku jeton, në shoqërinë tuaj, e cila nuk I bën dëm vetëm atyre të cilët e shfaqen ato, po jo ju kaplon të gjithëve. Çështja e disa problematikave që lindin koti, por se në ndërkohë fillojnë edhe shkojnë duke marrë një format të përçarjes, të nxitjes të urrëties. Qëtë na kemi për shembull këtë lëvizjen e Deçanit, ti s'po shkojmë atutje. Po kjo është një lëvizje koti, një lëvizje për nxitje të urrëties, për vllavrasje, për thellim të hendekut të ndasive në mes të komuniteteve, paçka edhe jo fetarëve, laikëve, ateistëve, jo laikëve, po ateistëve. Është një lëvizje që po bën dëm. Edhe tash, çfarë interesi ka shoqëria jonë, një lëvizje e cila nuk ka kurfar referencë as doktrinare, as mbulesë logjike, as mbulesë objektive, ose më mirë me thonë I ka të gabuar gjitha, se ti me dalë me u thonë shqiptarëve, muslimanëve, jani të kristerizohemi në mënyrë që ta ruajmë entitetin ton shqiptar, ku a di, ose ndihemi ma shqiptar, kjo është çmenduri. Nuk ka mbulesë as logjike, as objektive, as politike. Në as një dimension nuk ka. E tash nëse këto nuk I ka, atë pse du leju? Të kësaj natyre, na për shembull këtë anën tjetër po marrën të brenda kuadrit të muslimanëve. Kemi disa dukuri që ne janë shfaq, e që e kanë godit një unitet tonën, ta zonë për shembull, nëse dikush po mohon namazin, që është prej parimeve Imadu Din, për shtyllave të fesë, po del dikush, ose është dikush që e mohon namazin, edhe shumë kollaj do të vesh aty thush, e ki gabim këtë punë, se namazin s'bën me mohu. Edhe këtu nuk ka përçarje, këtu ka një kryengritje për me vunë vend vërtetën, ndaj dikujt I cili don me shkatru ato që është meshruije, është e lishme për Allahut, për Islamit është e lishme, që është namazi ose agjerimi, ose për shembull dikush me do një lëvizje me na thon agjerimi s'është kur gjë, për brenda nesh muslimanëve. Na duhet ti kundërvimi këtu nuk është në pyetje nuk është në pyetje me rujt unitetin, po me largu një të keqe që po don me shkatru një kulturë, një parim bazik të Islamit.